Para se të fillojmë videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Do të mrekulloheni me atë se çfarë do t'i ndodhë nëse i lani flokët tuaj 2 herë në javë me uthull molle. Të kujdesesh për flokët në ditët e sotme është shumë e thjeshtë, e më shumë se më parë. Kjo është falë shumë llojshmërisë së produkteve që mund të gjeni në treg. Por pavarësisht kësaj, duket sikur femra nuk gjen asnjë mënyrë qetësie për sa i përket flokëve. Do të ketë gjithmonë diçka që shkon keq. Flokët të djegur, maja dyshe që këputen, flokët të thatë që elektrizohen sa hapen mbëlsyt. Nëse jeni lodhur me produkte agresive, në këtë video ne do ju propozojmë disa trajtime shumë interesante që do ndryshojnë një herë për gjithmonë gjendjen e flokut tuaj. Duhet thjesht i lani 2 herë në javë me uthull molle. Ky produkt është një aleat shumë i rëndësishëm për kujdesin për flokët. Njihuni me disa nga përfitimet që do të marrë floku juaj nga përdorimi i uthullës së mollës. Balancon nivelin e pH-it të flokëve dhe në skalpin e kokës. Niveli ideal i pH-it të flokëve duhet jetë në nivele 4 dhe 5. Por shumë produkte si shampoja ose balsami çrregullojnë këto norma dhe pastaj keni flokët të thatë dhe të djegur. Aciditeti natyral i flokëve të hollë riparon pH-in e lëkurës tuaj, sidomos të flokëve, pa i dëmtuar yndyrat e tyre natyrale siç është sebumi. Lufton zbokthin. Uthulla ka veti të forta antibakteriale dhe antimikotike. Lufton bakteret që shkaktojnë zbokth, kruajtje dhe thatësitë të skalpit të kokës. Hidraton flokët. Uthulla e mollës është hidratuesi më i mirë natyral që mund të përdoret për flokët tuaj. Mjafton një aplikim i thjeshtë dhe flokët tuaj do të jenë më të butë edhe të krihen më lehtë. Por si duhet përdorur uthulla e mollës në përmirësimin e flokëve tuaj? Së pari është shumë e rëndësishme që të zgjidhni një uthull molle organike, pasi vetëm kështu do të përfitoni nga vetitë e saj të mrekullueshme. Lani flokët si zakonisht, përdorni ujë të vakët dhe një shampo organike. Në larjen e fundit, merrni një gotë ujë me uthull molle dhe lani flokët. Mund të përdorni një shishe spray për më shumë lehtësi. Masazhoni rrënjën e flokut me delikatesë dhe më pas majet e tyre. Pas 5 minuta shpëlani kokën pa përdorur balsam. Uthulla mund të lëshojë fillimisht një erë të fortë, por kur flokët janë tharë, do të jetë zhdukur krejtësisht. Sërriteni këtë trajtim 2 herë në javë, në mënyrë që të përfitoni nga uthulla e mollës dhe të keni flokët që ju dëshironi. Shpesh, sapunët dhe shampot mund të heqin yndyrën e panevojshme nga flokët tuaj, duke i bërë ato më të thatë. Shumë nga produktet komerciale kanë efekte negative mbi flokë, duke i lënë ato të thatë dhe të brishtë. pH-i ideal i flokëve është diku midis 4 dhe 5. Aciditeti i uthullës së mollës mund të ndihmojë në ruajtjen e ekuilibrit të pH-it të flokëve dhe në të njëjtën kohë mund të ruajë edhe yndyrën e padëmtuar të flokut. Uthulla e mollës mund të trajtojë zbokthin dhe mund të parandalojë zhvillimin e parazitëve në flok, sepse ajo ka veti antibakteriale dhe antifungale. Por si duhet të përdorni uthullën e mollës? Së pari, ju mund të përzgjidhni cilësinë e uthullës së mollës. Zgjidhni llojin e parë, atë organike, pa filtër, dhe jo një uthull të rafinuar që mund të gjenden në shumicën e dyqaneve. Për një filxhan ujë përzgjidhni 2 lugë uthull molle. Ju mund ta hidhni një shishe spray ose shishe sprucuese, por duhet të mbani mend gjithmonë raportin 1:3. Pas larjes së kokës me shampo, aplikoni ujin me uthull të mollës dhe fërkoni mirë kokën për disa minuta. Lëreni kokën pa e shpëlar për 5 minuta. Ndërsa i keni flokët të lagur, mund të vijë era e uthullës, por pas tharjes së tyre, kjo erë do të zhduket tërësisht. Përdorni këtë metodë të paktën disa herë në javë, në mënyrë që të përmirësoni rrënjën e flokut tuaj. Por duhet të shmangni produktet nga sytë, sepse mund të shkaktojë djegje. Nëse keni alergji nga uthulla, mos e përdorni atë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Nëse prej kohësh po pyesni veten si të pastroni skalpin e kokës nga yndyra, zbokthi ose kimikatet, zgjidhja është shumë e thjeshtë nga sa mendoni. Flokët janë një lloj proteine që rritet nga skalpi dhe zë pjesë më të rëndësishme të kujdesit të përditshëm. Kujdesi ndaj tyre është një proces sa higjenik, aq edhe kreativ në stilin e jetesës. Për këto arsye, një pjesë e madhe e njerëzve i kushtojnë një vëmendje të veçantë të flokëve.
Heqja e papastërtive ose toksinave nga skalpi i kokës mund të kthehet në një sfidë të vërtetë nëse nuk merrni kujdesin e duhur. Shumë njerëz preferojnë të heqin toksinat nga koka pas trajtimeve të gjata me bojra ose shampo kimike. Kjo sugjerohet shumë edhe nga dermatologët, pasi është nevojë që trupi kërkon. Pa diskutim, ilaçi kundër toksinave të përpara që shtojnë edhe yndyra të zbokthit janë kurat natyrale. Në këtë video ne do ju tregojmë disa metoda natyrale se si mund të kujdeseni për flokët tuaj që të arrini sa më shumë shëndetin e duhur. Për të pasur rezultate të mrekullueshme, tregoni gjithmonë të kujdesshëm dhe ndiqni këshillat që ne do ju tregojmë në këtë video. Kur është koha e duhur për të aplikuar këto maska? Në këtë rast nuk ka ndonjë periudhë të përcaktuar. Mjafton të shihni me kujdes nevojën e flokut tuaj. Nëse keni shumë zbokth, yndyrë të shtuar, skalp të irrituar apo flokë shumë të thatë, merrni maskat sa më shpejt. Këto janë sinjalet e heshtura që flokët po ju dërgojnë nëse së fundmi jeni treguar të ashpër me to. Por si të përgatisni kurat natyrale në shtëpi? Megjithatë, mund t'ju duket si diçka e komplikuar, por këto maska që do të përdorni, jo që janë shumë të thjeshta, por kanë edhe përbërës shumë të thjeshtë që gjenden në shtëpinë tuaj. Zgjidhni përbërësit me veti purifikuese si uthulla e mollës apo kastraveci, pasi janë të pasur me enzima dhe minerale që ndihmojnë me flokët. Maska me uthull molle, përbërësit që ju duhen janë 5 lugë gjedhe uthull molle, 200 ml ujë. Por si ta përgatisni? Lani flokët me shampo si zakonisht dhe më pas vazhdoni me maskën. Përzjeni 5 lugë gjedhe me uthull molle në sasi të vogël të ujit dhe i lyeni të gjithë sipërfaqen e kokës teksa jeni të lagur. Masazhoni kokën dhe flokët dhe më pas vendoseni të thahet. Ne do ju këshillojmë që të mos i shpelani flokët në mënyrë që uthulla e zbutur në ujë të veprojë për disa ditë. Uthulla e mollës do të pastrojë flokët tuaj, pa dëmtuar yndyrë natyrale dhe të shëndetshme të flokut. Kjo është një nga mënyrat më të thjeshta të detoksifikimit që mund të aplikohet 1 ose 2 herë në javë. Maska me limon dhe kastravec. Përbërësit që ju duhen janë 1 limon, 1 kastravec mesatar, vajrat esencial sipas dëshirës, por si përgatitet? Qëroni kastravecin dhe limonin duke i prerë më pas në copa të vogla. Hidhni të gjitha në një mikser bashkë me ndonjë vaj esencial aromatik, si vaj rozmarinës nëse dëshironi të përzjeni. Kur të keni përfituar një masë të hollë, përdoreni për të lyer flokët dhe skalpin përpara se të laheni. Masazhojeni për disa minuta dhe lejeni në kokë derisa të thahet dhe më pas lani kokën rregullisht. Limoni dhe kastraveci do të ndihmojnë në zbutjen e flokut dhe në skalpin e kokës dhe janë një kurrë perfekte për të pastruar flokët e yndyrshëm. Këtë maskë mund ta përdorni sa herë që të laheni. Maska me kanellë. Përbërësit që ju duhen janë gjysmë lugë çaj kanellë, 1 lugë çaj zot buke, 1 lugë gjedhe vaj ulliri. Por si ta përgatisni? Përzjeni të gjitha përbërësit në një enë derisa të përfitoni një masë të butë dhe të njëtrajtshme. Masazhojeni atë në skalpin me duar dhe duke rrëshqitur atë nëpër flokë. Lëreni në kokë për 20 minuta dhe më pas shpëlajini flokët si zakonisht. Përdoreni këtë maske të paktën 1 herë në javë për rezultate më të mira. Maskat me vajra. Për skalp të butë provoni gjithnjë maska me vajra esencial ose vajra të thjeshtë. Masazhoni kokën me to përpara se të laheni dhe të keni flokën me skalp më të butë. Mund të përdorni vaj kokosi, vaj ulliri, argani, vaj jojoba deri në 2 herë në javë. Por duhet të dini se këto maska nuk duhet i përdorni njëra pas tjetrës, por të përdorni një maskë dhe të mbaroni me përdorimin e saj dhe pasi të keni zgjedhur njërin prej maskave, mund të aplikoni 1 herë ose 2 herë në javë, por asnjëherë duke aplikuar në një javë maska të ndryshme të flokut, pasi në këtë mënyrë do të dëmtoni rrënjën e tyre dhe do t'i bëni ata më të brishtë. Cilat janë përfitimet që sjell trajtimi i flokëve me uthull molle? Para së gjithash, ajo gjithashtu ndihmon në balancimin e flokëve dhe lëkurës së kokës, duke i bërë flokët të butë dhe të shëndritshëm. Ky përfitim ndihmon sidomos në ruajtjen e lagështisë natyrale të flokut, prandaj është gjithashtu një mjet i fuqishëm kundër skajeve të ndara. E fundit, por jo më pak e rëndësishme, uthulla e mollës lufton zbokthin, prandaj është një aleat i çmuar i flokëve me yndyrë dhe stimulon rritjen e flokëve. Uthulla e mollës i jep flokëve një shkëlqim ekstrem pa caruar lëkurën, si shumë produkte të tjera të cilat mund t'i gjeni në treg. Të aplikuar uthullën e mollës, do të shpenzoni më pak për të marrë rezultatet që dëshironi.
Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.